Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar kandidatin për kryetar të Bashkisë së Kuksit Bashkim Shehu. Basha është ndalur tek situata e rëndë ekonomike që ka pllakosur vendin, ku mijëra familje kanë marrë rrugën e emigrimit pasi e kanë të pamundur që të sigurojnë mbijetesën. Ndonë se entuziasmi i bashkimit ka vërshuar sot të qytet. Unë e di. Se ajo që i kam bledhur shqiptarët, më shumë se kur, më të fortë se kur, rreth e qartë ofertës tonë, është dëshpërim i madh. Gjendja jashtë zakonisht e rëndë ekonomike dhe shoqërore, në cilën e kanë zhytur Kuksin dhe gjithë Shqipërinë, politikat e mbrapshta të përziera me korrupsionin galopant dhe krimin të dyshes Rama Meta. Në Kukës, a i prodhoi mjerimin në Kukës, a i ngriti krimin dhe korrupsionin monument në Kukës, a i shkaktoi eksodin më të egër në 25 vite. Vlezën e motra, me mira fmi dhe prinder qonë të trishtuar mëgjes për mëgjes këtu në Kukës si që quan dhe këtë mëgjes, po mira tjerë nuk i kemi më mesnesh, sepse kjo qeveri e pash shpirë, nuk ju la as një rrugë, as një shtekë, as një mundësi tjetër përveç largimit nga shtëpitë e tyre. E ndërkohë, nga Kuksi, kryetari i Partisë Demokratike i ka kujtuar Edi Ramës dhe Ilir Metës se pavarësisht sa lekë nga paratë e shqiptarëve kanë futur në xhepat e tyre këto 2 vjet, nuk do të mund të blen votën dhe shpirtin e qytetarëve që sot i kanë zhytur në varfëri. Mashtrimi të premtimeve të tyre, theksoi Basha, i doli boja. Bashkimi Shqiptarve më 21 qershor do të mundësoj kthimin e shpresës për qytetarët dhe largimin e së keqes. Se një Hasan dhe një yll mund ta blesh, por Kuksin nuk e blen dot kur. Nuk e blen dot dignitetin e këtyre burrave. Nuk e blen dot shpresën e zonjave e zonjushave të Kuksit. Nuk e blen dot vendosmërinë e rinisë kuksiane për të çarë përpara me projektin e punës dhe dignitetit që është oferta e Partisë Demokratike.